Gjithçka që pati familja pesantarë që Sadiku i adogji zjarri. Nga e djela kur flakët ka pluan këto objekt të vjetën në stantërk të Mitrovicës, ata kam betur pa kulm bikok. Krye familjari Afrim Sadiku dyshon se zjarri u shkaktua nga rryma. Që ke kobëll është përrejti të kun në për tëpi. Që atë kobëll e kun po si kol edhe ato kom shtëpizën e internetit. Tane e kam luktimi. Janor këshia, nuk kanë imu. Për shkaktarin e zjarit nuk ishi në gjendje të flasin policia në Mitrovic, pasi si pas zëdhën si Tavnizaiti, akoma nuk kanë pranuar raport për këtë rast. Familja pesantarëshe që jeton në këtë ndërtesë të vjetër e që ishte prone minierës Trepça në stantër të Mitrovicës, po shfrytëzohej nga kjo familje me kushte të rënda ekonomike. Familja që jeton me 170 euro pension të veteranit kërkoi ndihmë nga komuna Mitrovicës. Në këtë institucion i u bë një zgjidhje e përkohshme. Mu tham ti gjojën i banesë, dikun me qire, dhe i so ta bojna një zgjidhje ty që si e përfitu se banesës. Unë kësha posë që ma bo një zgjidhje një herë për gjithmonë. Ka gjasa që edhe kjo dëshirë ti plotësohet. Rastin e Afrimit shumë i redi, e një për sofërti, dhe shpresoj që shumë shpejt ku mja bo edhe ati zgjidhjen, ju me pas përkohshme strehimin, mirë po me pas deri so ajte bën zgjidhjen për vetën e ti. Në strehimorën e rasteve sociale Bank House, ku vite më parë ishin zyre të drejtorisë së Trepçës, do të largohen edhe disa familje të tjera për shkak të rrezikut që u kanoset.